qytet me një pjesë të nëntorit të dytë. Më vjen keq ta them, po më duket se nuk po më dridhe vetëm këmbë. Jemi i ri se ne u ardhi ynë. Buka dhe kripa e vajzave të Vlorës son aty ynë, të bëv dita një mi. Ta gëzojnë Shqipëri. Si e ke e mirë ti, mojbi? Marigot. Sa herë që të kujtohet dita e flamurit, do të kujtohet edhe e mirë ti bashkë me të orë, o, mojbi. Zoti Paneli, ti ruani mirë, të raqërton historia pasaj. Sigurista! Shqinjë tanë, nuk duhet të gënjehem e lakmi, sepse Shqipëria nuk e duron dhe të robërin. Historia shekujve të kaluar e ka provuar këtë të vërtet. Ne këto janë troje tona, ne kemi kulturën tonë, tradita tona dhe gjuhën tonë. Ndaj të mbledhur sot në këtë kuvent të madh historik, kemi mbledhur për të shpallur vullnetin e popullit tonë sovran. Më 28 vjetë së tretë, në 1912, pas fjalëve që tha Zoti i kryetar Ismail Qemal Beu, në cili tregoi rrezikun e madh ku ndodhet sot Shqipëria, në gjithë delegatët me një zë mendoi që Shqipëria të jetë më vete, e lirë dhe e pavarur. Ju lutem se cili të vendosi firma. Dita të madhit kryebe, gëzuar, gëzuar ditën e flamurit. Ju ka mbajtur një të shetë, shokët e mi të halëve dhe ata të punës, ata që janë sot këtu dhe ata që nuk i kemi sot pranë. Më falni, nuk e mbaja këtë të shetë për vete, po që të atrigoja juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar, dhe jashtë më mundante. Ato të arrinim valë të mgrinim flamurin me 28 nëntorë, do të thoni ju, zhbëri 28-a, zhbëri 30-a. Po ja që në një ditë të tjilë, 28 nëntorë të vitit 1423, Skënderbeu ngriti flamurin shqiptar në Kruj. Këtë flamur! Ky është nëntori i dytë. Flamuri, të shkojmë të presim. Roj Shqipria!